Diabeti, cilat yndyra na dëmtojnë dhe cilat janë të dobishme. A mendoni se diabeti shkaktohet duke ngrënë në ëmbëlsira? E keni gabim, sepse konsumi i tepruar i yndyrës është një faktor riziku shumë i keq. Kjo shpjegohet nga ekspertë të shoqërisë italiane të diabetologjisë, SID, në një dokument konsensusi mbi yndyrat dhe diabetin, duke vënë dukje se të pandehurit kryesor të katastrofës metabolike, ku numri të prekurve dhe diabetikëve po rritet në të gjithë botën, janë vetëm yndyrnat e gabuara. Në fakt, cilësia është më e rëndësishme se sasia në këtë rast. Pse yndyrnat shkaktojnë diabet? Ekspozimi kronik në nivele të larta të acideve yndyrore të ngopura çon ndryshime në funksionin apo dhe vdekjen e qelizave beta pankreatike, ato që prodhojnë insulin dhe kjo mund të nxisë fillimin e diabetit të tipit 2. Nëse yndyrnat e ngopura janë shumë, ato kthehen me acide yndyrore të lira në gjak dhe arrin në organet e ndryshme të përfshira në metabolizmin e glukozës duke ndryshuar funksionet, shpjegon një nga autorët e dokumentit, Analiza Natalicio nga Departamenti Emergjencave dhe Transplantimit të Organeve, Seksioni Mjekësisë së Brendshme, Andrologjisë dhe Sëmundjeve Metabolike të Universitetit të Barit. Efektet në mëlçi nuk mjaftojnë yndyrnat e tepërta, sidomos yndyrnat e ngopura, gjithashtu mund të grumullohen në mëlçi që çon të ashtu quajtur mëlçi e yndyrshme. Qelizat e mëlçisë dëmtohen. Lajmi i mirë është se një dietë që të çon një rënje prej më shumë se 5% të peshës trupore mund të përmirësojë shumë situatën ose të shërojë dëmin e mëlçisë. Lipotoksiciteti në organet të tjera. Yndyrnat nuk janë toksike vetëm për pankreasin dhe mëlçin. Një nivel kronik i lartë i acideve yndyrore në gjak mund të vrasë qelizat e muskujve të zemrës, të shkaktojë rezistencë ndaj insulinës në indet periferike duke përfshirë ndryshime funksionale në qelizat e muskujve të lëmuar që mbulojnë enët e gjakut. Vaj i palmës, acidet yndyrore të ngopura në veçanti palmitat i vajit të palmës, i cili pavarësisht se është një yndyr bimore, është në fakt një yndyr e ngopur, ato mund të kalojnë nëpër membranën e qelizave beta pankreatike ose të lidhen me një receptor të veçantë në membranë. Rezultati është për fat të keq një ndryshim i funksioneve qelizore ose vdekje e qelizës. Mekanizmat e dëmtimit të palmitatit janë të shumta dhe përfshijnë për shembull akumulimin dhe aktivizimin e lajmëtarëve qelizor toksik, rritjen e oksidimit të mitokondriteve dhe si rjedhim një lloj rusting i këtyre organeleve, termocentralin e qelizave, një rritje në stres oksidativ, bllokimin e sinjalit të insulinës dhe GLP-1. Yndyrnat e këqija. Për këtë arsye, cilësia është edhe më shumë se sa sasia e yndyrnave që të kushtëzojnë rrezikun e zhvillimit të diabetit të tipit 2. Në veçanti është mbi të gjitha konsumimi i ushqimeve të pasura me acide yndyrore të ngopura dhe yndyra trans, që rrit rrezikun e diabetit të tipit 2. Ushqimet që duhen eliminuar ose duhet të reduktohen në minimum janë gjalpi, mish i kuq, mishrat e përpunuara, sallam, hot dog, prosciutto, salcice, mish i konservuar, ushqime industriale që përmbajnë yndyrna vegetale si vaj palme ose vaj kokosi. Yndyrnat e mira, vezat, çokolata dhe gjalp kakao gjithashtu përmbajnë yndyrna të ngopura, por nëse nuk e egzageroni ato nuk krijojnë probleme të mëdha, por edhe për ara, bajame, fara, bishtajore dhe peshë të tillë si skumbri, salmon, ton, sardele dhe acuga, të cilat përmbajnë omega 6 dhe omega 3, acide yndyrore të pangopura. Në fakt, omega 6 lidhen me një reduktim të rrezikut të diabetit të tipit 2. Yndyrnat që rekomandohen. Disa yndyrna rekomandohen fuqishëm në dietën e atyre që janë diabetik. Acidet yndyrore të pangopur, sidomos acidi oleik që gjendet me bollëk në vajin e ullirit, janë të lidhur me një reduktim në rrezikun e diabetit, përmirësojnë profilin e lipideve, presionin e gjakut dhe kontrollin glicemik. Pastaj vazhdoni me vaj ulliri ekstra të virgjër dhe yndyrna shumë të pangopura që gjenden në misër, lule dielli, soje, vaj pambuku.